Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Ja ku jemi. Jemi rikthyer tani në hapësirën e parafundit për sot, atë që përgjithsisht ua dedikojmë studimeve, qofshin këto të qënësishme, qofshin të çuditshme. Ky që kam unë në dorë, Kolo, është nga ato që më habit gjithmonë kujti veten mendje, për shembull, të bëj një studim lidhur me sjelljen që do të kenë, për shembull, papagajt në lidhje me teknologjinë apo më konkretisht akoma me video call-et, me telefonatat me video. Pra dikush ose një grup shkencëtarësh dhe studiuesish kanë marrë 18 papagaj dhe avash-avash, dal nga dal, u kanë mësuar të përdorin Messengerin me video call. Dhe çfarë kam vënë re është që papagajt vdis kanë orti për të video telefonuar dhe për të folur. Dhe nga këta 18 syresh, vetëm 3 janë lodhur shpejt edhe kanë thënë që m'duhet mua me këtë punë që ka për mua. 15 të tjerët si jasnin. Ky është papagëqët, ç'më the. Papagëqët, po. Në të tilla raste blinga ti shqetësohesh për shkencëtarët që merren me këtë punë, unë shqetësohem për ata që i paguajnë. Pra ka fonde që shkojnë në një grup njerëzish të cilët abuzojnë me papagajt e shkretë të cilët janë mirë aty ku janë. Pra pa video call, pa Messenger, dhe mbas pak ç'do bëhet? Do të kemi papagajt në Instagram. E bukura e këtij studimi është që këta studiuesit nuk e këshillojnë, pra nuk u këshillojnë pronarëve të papagajve në të gjithë botën që ta provojnë këtë në shtëpitë e tyre me papagajt e tyre, sepse thonë këtë punë mund ta bëjmë dhe dim ta bëjmë vetëm ne, se ne ua kemi mësuar avash avash. Pra mos i torturoni papagajt. Ndoshta sapo u dham në dorë një armë të gjithë shqiptarëve që kanë shumë kohë lirë dhe nuk dinë si ta mbushin. Vjen shumë keq, shqiptarët e kanë mbushur kohën e tyre që kur ka dal TikToku. Por ne kemi papagaj që rrin kot në këtë vend. Dhe mirë do ishte t'i fusim dhata në TikTok. Pra unë do ndiqja më mirë ca papagaj shqiptar në TikTok se sa ta shqiptar në TikTok. Po unë kam një studim më serioz se ky Blerina. I papagajve. Unë kam një studim i cili është botuar në prita gjej ky. Në është një revistë që është Journal of Social and Personal Relationships. Pra, gazeta e marrëdhënieve personale dhe me publikun, ë? Journali. Le Journal. I cili ka arritur konkluzionin shumë të rëndësishëm që për të bërë shok një burr me një burr. Jo se ti intereson shumë, por nëse dikush. Jo, dua ta di çfarë ka në thelb të kësaj misie. Do ta bësh një shok po vlla. Duhet të kesh shije të ndryshme për femrat. Si. Pra testi i parë për dikë do e bësh shok apo jo është shihni një femër dhe bëni një koment. E qartë. Po ju pëlqeu të dyve nuk jeni bërë për njëri tjetrin. Po si apo meqense pra brenda llojit objektivi është i njëjtë, atëherë duhet dikush të rriqet dhe meqense kur bëhet fjalë për dy burra dhe një grua asnjëri nuk të rriqet, vetvetiu sepse misja nuk funksionon. Burra Derina. Kanë ca elemente të tjerë përbashkëta që në përgjithësi i zgjedhin. Për shembull, të kenë të njëjtën moshë të prafërt ose të kenë shkollim të prafërt. Pra të kenë gjëra për të folur, por këto elemente kanë shumë të rëndësishëm. Pra kjo është ajo që e prish, e shkatron ose e mban ose e lidh. Shumë interesante. Gjë që për shembull nuk vlen për skuadrën e futbollit apo jo. Aty do ishte mirë që të ishin të dy tifoz të njëjtës skuadër për të qenë një misi akoma më fort. Absolutisht po. Por shumë e qartë. Instinktivisht këta kuptojnë që nëse i pëlqen e njëjta femër, ajo femër mund t'u aprish miqësinë. E interesante shumë. Ose mund të futen në një konflikt tresh që nuk ka burrën ti zgjidh më. Mirë, nga konflikti. Ke ndonjë studim tjetër po ka? Më duket se kam edhe një dy mbres lënës. Më duket se i kam edhe një dy të vockle kështu. Po kë do e dieti? Për çfarë do e dije? Për njerëzit që shpenzojnë më shumë kohë në kopshtari? Apo për ata që shkojnë kinema gjatë orarit të punës. Këta këtë të dytën, nuk di, sepse në Shqipëri nuk besoj se mund të ndodhë, se përveç në dy kinemave që kemi në Tiranë, qytetet e tjera, nuk e kuptojnë fare për çfarë po flasim. Prandaj ka rënë produktiviteti këtë vend.
Sepse është kuptuar që nga gjithë aktivitetet që bëjnë njerëzit gjatë orarit punës, i vetmi ose ai që urrit më shumë produktivitetin është vajtja kinemat. Pa ke një punë të rëndësishme për të mbyllur sot? Futi një orë gjysëm të ky filmi kot më kot që është nuk e diash akoma kinema i ngopit. Ose pra shkon kinema dhe bëj diçka në kinema. Me veten tënde. Kishin nga e papar. Është unë mendoj që shumë kompani që vuajn për produktivitet, ndoshta mund të ndërtojnë edhe një kinema. Po e diçka dinta e lutja që hapi një kinema në mes të fshatit atje, domethënë në mes të malit. Ndërkohë që lajmi tjetër që ti nuk doja ta di, jo, lajmi, studimi tjetër që ti nuk doja ta di, është ka të bëjë me kopshtarinë. Kopshtaria është ky është publikuar në një jurnal tjetër, do të thish kush publikuar këtë studim? Në Journal of Affective Disorders. I cili ka zbuluar që mënyra më mirë për të kuruar veten mbi gjumin, pra për mungesën e gjumit, është t'i futesh kopshtarisë. Bukur. Mirë, kjo më bën sens, domethënë merr kuptim. Pra fillo ku diun mbill hardhi, ku diun çfarë do të mbillje ti. Po qoftë edhe në atë balkonin tënd mund të merresh me disa saksi të lezetshme. E mira është që gjithë të punë t'i bësh sa më afër shtëpisë sepse të vika gjumi më njëherë, më sa kuptoj. Pra sa shef atë saksin që duhet mbjellësh të kap një kështu një këputje dhe mund të biesh dhe mbi saksin nëse nuk je i vëmendshëm. E kuptoj. Mirë, kjo në fakt ishte më interesante se ajo e kinemas. Kemi ndërprerjen e fundit publicitare ose këngën muzikore. Po, muzikore, edhe do të rikthehemi për të përshëndetur edhe për t'i lënë stafetën pastaj pasuesve tan.